Kosova dhe Serbia janë dy shtete fqinje. Kosova është shtet demokratik, me paqe e siguri, me ligjshmëri dhe rend publik, ndërkaq Serbia është shtet autokratik, armiqësor, i orientuar kah verilindja, pra nga Kremlini dhe gjithashtu me aspirata ekspansioniste e hegjemoniste në Ballkan. Ne jemi të orientuar kah Perëndimi, kah Bashkimi Evropian dhe NATO-ja. Mirëpo, fqinji ynë verior, përveç se është agresor, është edhe agresiv. Vazhdimisht bën sulme, kërcënime e provokime. Së fundmi është e qartë që Serbia është dorëzuar para Republikës së Kosovës dhe para shqiptarëve. Ajo tash i ka në shënjestër serbët të cilët janë integruar në Kosovë, që punojnë për të mirën e komunitetit serb dhe të cilët nuk i kanë librezat e partisë së presidentit të Serbisë Vučić atje. Andaj është e domosdoshme që faktorët ndërkombëtar, bashkësia ndërkombëtare në përgjithësi, e posaçërisht Bashkimi Evropian dhe NATO-ja, t'i bëjnë trysni Beogradit, ta vendosin Serbinë nën sanksione, sepse ajo po i lufton serbët në Kosovë, të cilët dëshirojnë të jetojnë në paqe e në liri, për të cilët jemi garant ne si qeveri e Republikës, meqenëse unë nuk jam vetëm kryeministër i shqiptarëve, por edhe i të tjerëve, përfshirë edhe serbët që përbëjnë rreth 4% të popullsisë në Kosovë. Po, për fund, për zgjedhjet lokale, tashmë e thatë edhe tek ura atje që jeni kryeministër i të gjithëve, por edhe këto do të mbesin veri, këto ndryshimet që janë bërë këto zgjedhje. Kushtetutshmëria, ligjshmëria, paqja, siguria, rendi publik do të jenë cep më cep Republikës sonë, tërë kohën për të gjithë, pa dallim për inat të askujt, por për të mirën publike e qytetare. Andaj edhe organet e Kosovës edhe në aspektin e sigurisë, por edhe në aspektin social do të jenë pranë të gjithë qytetarëve, pa diskriminuar e favorizuar asnjëri. Pra ne i ftojmë serbët në veri të Mitrovicës që të bashkëpunojnë me organet e shtetit të Kosovës, për shkak se edhe ata aty kontribuojnë me tatime e njëkohësisht është dëshmuar që jo vetëm policia e Kosovës, por edhe zyrtarët e tjerë të shtetit janë profesionistë të cilët shërbejnë me përkushtim dhe pa dallim. Faleminderit.